Ndonjëherë nuk merret vesh kush është më i rënd, bishti apo sqepari. Dhe kjo ndodh atje ku hierarkia është e përcaktuar mirë. Si për shembull në një universitet. Në këtë universitetin tonë regjistrimet vazhdojnë, por tre personazhe tan janë duke u marr pak me vënien e emrit të këtij universiteti që sapo është hapur. Vjen në sken Kapo, Hekri dhe Melamin Berati. S'jam dakord, arve. Po s'jam dakord, që është kjo e mërë universiteti, kështë që tonin. Unë them t'ja dhem Tarzan. Si Tarzan? Qa do vajë militar, ne dhe studentët nga klasa në klasë militar? Që të ikin dhe? Pusho, pusho, Tarzan nuk është keq. Po dhe Sandokan do ishte më mirë. Sandokan? Sandokan! Sandokan është shumë mirë se më pëlqenë o pjesa kur vret tigri në i... Apo jo, se... E diti që tigrit në turqisht i thon ka plan, nuk do t'ja vëm sa ndoka. Jo. Po e gjeni një emër se lam lam kemi 3 muaj kemi hapur universiteti. Si ti? Se thash herë të fjalë. Po të më pyesësh për burg për njëre them. E gjeta. Do t'ja vëm emrin me HK. Më HK. Melamin Hekri Kapo. Se mos ja vem KMH. KMH? Kapo Melamin Hekuri. Po se mos ja vom HMK. HRK. HMK. HMK. Hekri Melamin Kapo. Kapo në fundë që është ambërësia ripër në fundë, e kupton? E djallëzi. E, ligësi, më mbëlsira, u bësh me diabet vetë u bësh, more vesh, s'ka, ore, tashi, si t'ja be me neve, ore, boj zep t'a ve me tre shkronja nuk bëhet njërë. Shërë, nuk bëhet, e zemë se ju vrasin juve të dyve. Në kurën e trune, kurën e trune, kurën e trune. Në vrasin e! E, më mirë, ato më bështu të rejërë, nuk ndodhë, nuk ndodhë, e zemë, po them, edhe mbetet atje vetëm ka. Do vinë njëtë do thonë, që është universitet ka? Jo, ose e zëmë se do më vrasin më. Po, të fullarë që vrasin të për shumë, po. A shumë, ngell atje, qërë ngell? Hëmë. Hajde miru pafshim. Jo, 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 jo. Nasë që vinë ata. Nasë, një, ore, që për me drinë të tërë, ure telefoni. Alo, që mi? Samir bere që mbore se po dhe me më në universitet. O, që mi? Si thera? Nuk e që mi? Ku shje tjera në ku? Ore, vi unë poshtë e lartë ku duha shtipa ku shje, folë fort, ore. Ore, që më thotë këmë është njeri poshtë e dera? Ho, kam dhe numin të atë ke porta unë, që ata që vi për të regjistruaj. Ha, ka studenti për të regjistruaj. Ha, studenti, të pritet studenti për njërë, të vi me kem në bar i kata fusë. Ku vetë e rëka plan? Qarë ka plan? Kje pronari e rëka plan? Ne kemi punësuar drejtorin e mardhenjes me portën. Ore, shumë e gjatë kjo, qarë do të thotë kjo? Kësë shkjela? Poroja, roja, are! Po, une! Fjera në shore! Niko, e, të respektohet klienti, të mirë, more vesh, mirë! Dako, në falë, në falë, në falë! Edhe me biznesin s'ke punë do meren veti, jam pronari, ka që po them? Ore, ta prish laj ty, qa do të bëj për ty? Do të heqë rojen nga puna? Jo, ma jo, të heqim rojen, po që për ta heqën, me mire vrasim neve ta gjithë. Mirë se erdhe studenti dashur mi shërë. Hale, hale! Tër kjo djallë, këtër kjo djallë këpër kokë time. Alamet kingu qenga. Ti e rojara. E unë e mroja. Lama që më gjinë. Një sekundë, një sekundë! Qasetje, qasetje, qasetje! Lere, bo lere, qarë kemë? Në të mërë të qesin e dhe fus! Ku e fut, do t'ja fusesh në dolap e t'ja ruash, more vesh! Se klienti ka të drejtë, mushtu! Dekord, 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 dekord! Ika ndej! E t'ja lash makinën e të si dhësht lavashirë këtu, se kemi arruar! Dekord! Si dhe shketë, me së tëheni, si dhe shketë! Qa bënë, mire? Ka plan, klienti, klienti, ka të drejt, klienti. Ku t'i këthe kur izin, e, o t'u latë.
janë jo. O që na u desh biznesi që në angërt, mortja në angërt. Lara, lara. O ty të ka dalë leshi ty mo, që më dhua mua të ulatës, e? Muam ka dalë leshi, la. Se shkoni, e? Pa, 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 që ka jarë, la, klienti ka të drejtë. Silma në zyre me lamin për kokten dhe silma në zyre, ka që po të the? O, qëni, si të ka qa gjithë, mirë? Dhe kjo, ti ka ardhë për mësim, apo jo? Nëse ka... O, s'ka ardhë njeri për mësim, dula, e. Unë erë da të registrujem sot, e do marrë diplomën po sot, unë, e. Kusë da thadhë këtere, nëku? Unë jam rektori e s'ka marrë akoma diplomën e marrë këtje. Ka regula. Në, re, të këfenesh. O, do firmos që apo jore, si e ke adhin? Kujtë fetë që tjere? Si e teo, si e teo, si e teo, i kësha s'kam për... Uare, se këpere, e! Klienti, klienti me lami, klienti! Dale këti, ore, si ishte kjo pune... Pusho që i kjo, pusho ti. Halo. E, zogu, që apën, si t'ka daj? Që bëm kësho dhe, e, mos. Po flas me i tullat s'tu bëjt, sa i letë zve që më që? E, ka në ato shketi të kërthiza muj, në ato tatuajji dhu ati, shumil, miraj, se mërë lajmë vënë, hajt, qa. E se po fliste me të dashurë, një falje, të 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 falje, ka po, gjithmon të drejt ka klienti, gjithmon të drejt ka. Ore, Noku, nga the që ishë ti? Ha? Nga të duash tia, mulla. Tanë janë tiranun. Qare? Ore, tashi, qarë dishë ti, tashi, nasë qaro mire. Ore, do mjëm një diplomë në avasje genialin. Dale, më njëre, dale se diploma. Diploma do njërë 3 vjetë shkollë të vishë për ditë. Pasaj do bështë dhe 2 vjetë mostër, edhe... Pa mostër pasaj, ore. Një ditë po, një ditë jo, pasaj do e marrësh, shke t'i shingreze, shke. Qa thuare, kuk zhapik, qa thuare, Edhe pasaj thom pse e vrave. Ja. Ka po, klienti, klienti. Zhapik, zhapik, po zhapik u është Helmus, ki kujdes. Te Helmon djora, hë? Ta të regojim da një ty, prishi. Alo, uëra ba, ku je? Po qa po më thënë ka duhet vit 3 vjetë ditë për ditë shkollën? E? Po pëse ure, këshu e lamne? Këshu e lamne? Sa ure? Ti jap 3 fishin? E, mirë, hajtë, puqe mamin, hajtë, hajtë, të duhet shumë, hajtë. Në ure, 3 fishin e legve? E, ta mbillin të punë? E? E? Naku! Lepurush, i lepurush! Do diplomën ti, Naku? A i ytatë ku punon dhe? Plakun e kam biznesmen, ula. Po, mamaja ku të punon? Plaka, ure. Plaka? Ate që kam martuaj prindit të më dhej, pra, nda i thua plakët, ja. U tani, unë që kur kam lerë, plak i kam thënë, ure. Po, le që qatë duhet, u qaj kam thënë, plaka po mamë, qa. Ure, lepurush. Ula. Lepurush. Qa pune babush, po... Pse, pse e mërë me kaqë ngutë, që të sohë që i këtë qajtë? E, lepurush i qëtë ati, të mbulon me lek, tre makina, motor, katër logari bankare, Të paske gjyshi në Amerikës, ke faj? Kurse ne të shkretit jemi të varfër, ne vime bëtsyçle, me bicikletë vime në shkollë. Me bëtsyçle, e lamë. Zotë direktor! Vime bicikletë, dale më do flasë, Po qeski, vë bicikletës shale, si vë qeski. Jo mos kam shale fare, unë jam i varfër, e mbaj pa shale bicikletët. Me falë, unë sem, që japim diplomën! Edhe unë qëtë si japim diplomën, se për koktime që nga la mediali, edhe me ceremoni. Bravo, të shofë, më kepe të shofë, më kepe të shofë, më kepe të shofë, më kepe të shofë, më falë për koktime, më falë qëkitë. Lepe që diplomën atë tje! Po që është thurur këshu kë brez i reja, Zoti i drejtori i mardhenjes me portën. Po! Unë mendoj që këj brezi i rjes bërë... Po dhe, edhe
kapëm, nuk më pëlqen fare, shumë i urtë. Po pra. E ka prish fare leku, më vjen keq. E ka prish leku. Si ka punë kështu? Ë? Ë? Si bëhet? O kaplan. Ë? Ku je mo? Erdha, erdha. Hajde, ora. Ja vë diplomën ora. Ja vë diplomën. E pra! E pra! Ti je me diplomën. Ja bëj çik, më shëndet. Më shëndetet, më shëndetet. Kjo të kishe Lali është uniforma e re e shkollës tonë. Edhe po të më shikosh mua, ma ka bërë zoro ja këte, mua kam një zë. Ty të kam bërë një ke kapa, do me thënë. Në rregull. Edhe... Edhe mos i thuaj me babushit të latës, more vesh, të shumë të të një sërë. Edhe mësore, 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 m